Një ditë, një mësues solli disa tullumbace në klasë dhe kërkoi nga nxënësit që t'i fryjnë ato, dhe secili të shkruaj emrin e tij në tullumbacen që fryn. Pasi i fryn, ata i hodhën në klasë, ndërsa mësuesi filloi t'i përzihente herë në një anë, herë në anën tjetër. Më pas, mësuesi urdhëroi që brenda 5 minutave secili nxënës të gjejë tullumbacen me emrin e tij. Nxënësit filluan të braponin dhe secili mundohi të gjente tullumbacen me emrin e tij. Minutat kaluan dhe asnjëri nuk arriti ta gjejë. Pas kësaj, mësuesi urdhëroi që secili nxënës të marrë tullumbacen më të afërt dhe t'ia jap atij emri të cilit është në tullumbace. Dhe brenda pak minutash, secili nxënës mbante tullumbacen e tij në dorë. "E kuptonin nxënësit e mi," tha mësuesi. "Tullumbacet janë si lumturia. Askush nuk e gjen kur kërkon vetëm të vetën. Prandaj, secili më shpejt do ta gjejë të vetën, nëse kujdeset për atë, lumturinë e tjetrit."